Përshëndetje shok, ne jemi nga Kosova Gaming TV. Sot po luajm GTA Vice City, kemi me vazhdu misionin e 7. Vazhdojmë pra ta rolim që të kjerin pak si ma të shpejt që jo. Dil maj, oj bulic, dil. Shkojmë pra bulica me bulicin, tjore Afrikani. Jo, niga, what's up? Sot kena me vazhdu misionin e 7. Shkojmë pak si ma shpejt. Jom vet këtu, pa Jusufin. Kjo është një mision tash. Kemi kalu prej parë deri te 7-a, tash te 7-a jemi. E kemi pak si mazor, mazor te nafë, nafë, nafë. Kuptoni edhe ju më mirë. Ta e ki pak dhe gjusën prej veshit se shumë në siguri po bërtas. Kjo folë. Ku më konë njëtën reale kjo loj? Në të po du me thonë me përjetu këtë loj. Njëtën reale. Dere shka të bon njerë, shka s'po bon. Shka pja adon qefi. Mr. Versetti! Mr. Versetti! Colonel! Thank you for coming! Oh, wow, wow, wow. Kera me shku, me myt. Mi a prez zort që dina Gonzalezi, ta ku shokvi. Kera mi a ek zort për venit. Qfar të këtë një bon njerë, vyk së po qëpi, vyk marë. A, e lype vetë, e i ka dhe ti. A, beshe një që po kalion nga fik nej. Me vetë urën ma të shpejt. Në gëta, Vice City. Je, je. A, va, va. Lom, kërsh jëmë të po kërsh. Shok, po vazhdojmë pak si ma shpejt. Je. A, skok, ej. Skok me kerë. Para me na. I du la uba për venit. Shkojmë pra derisa ta prishin krejt. Je, je. Vazhdojmë pra. Edhe njerën këtë këtës të modhe. Edhe ja ku erdhëm të këj venit tu. Tona të shore ka në viti. Kena me mytë këtë bulletin këtu, kena mi ek zort për venit me hollu. Mja... I'm going to shut. Braaaaaa! Që që fa t'i këni përbon? A, tash, qërë të shja zoru këtë. Pse më? Gullja... O, dhe ti, ha? Hajde, edhe njerë, shkojmë pra djema i kim se policia. Na vje poli... Da, ja pra ku na erdi. Ta shkena me shku me ndreq veturën. Kerin pra. Me qua aty në pain. Mi janë ndru gjyrën. Por mësë në na njek mo policia. Mi hek polit... Ma piqofa sa... Pa pa pa. Kom po do një me në zonë. O, oh, shok. A keni me kon keni... O, oh, ti ja. A se t'kallzoj. Gjoj unë e gjoj. Cili ke diti qaj pis? Ha? Cili? Po ti ke... Ti ja? Ti ko ke ma pis se kuj mutu, që kuj? Shka i bona bur vet erdi u gjujt të une. Shok, kuj ishte pra misioni i 7 i GTA Vice City-t. Qiemi në epizodin e 8. Misionin e 8 pra në Kosova Gaming TV. Mos haroni me bo subscribe, mos haroni me bo like, mos haroni me bo share. Edhe pra Eleni ka një koment aty. Shimi.